Ndarja e parakohshme nga jeta e Shpat Kasapit ka tronditur botën e artit dhe publikun, por ka nxjerrë gjithashtu në pah një detaj rrëqethës nga historia e familjes së tij, duke e bërë dhimbjen edhe më të thellë. Fati tragjik që e goditi këngëtarin këtë muaj rezulton të jetë i njëjtë me fatin që kishte prekur babain e tij dekada më parë. Gazetari nga Maqedonia e Veriut, Tirona Alili, në një lidhje direkte për VIP magazin, zbuloi se Shpati, i cili humbi jetën në moshën 40 vjeçare pas një ataku kardiak në Itali, kishte përjetuar një humbje të ngjashme në fëmijëri. Kur ishte vetëm 13 vjet, ai kishte humbur babain, ndërsa ishte rritur vetëm në krahët e nënës. Sot, historia përsëritet në mënyrën më të dhimbshme të mundshme, duke e lënë djalin e tij të vogël, Roelin, të përjetojë të njëjtin fat tragjik. Vetëm pak javë më parë, në intervistën e tij të fundit për emisionin Një kafe me Labin në RTV 21, Shpati foli me ndjenjë dhe mall për etapat e jetës së tij, duke përmendur babain e ndjerë. Kur u pyet, "Një kafe me kë do doje ta pije, qoftë edhe me dikë që nuk jeton?" Ai u përgjigj me emocion. "Me babin do të kisha dashur një përqafim të fortë, pastaj një kafe. Kam qenë shumë i vogël. Ai ishte i veçantë." Në të njëjtën intervistë, me zemër plot mirënjohje, Shpati tha: "Selvijes, që më ke bërë Roelin dhe që je shumë e mirë, mamit, motrës, vllait dhe shumë njerëzve që më kanë bërë të ndihem mirë, ju falenderoj, por kurrë nuk mund t'ju a kthej." Duke folur për djalin e tij, Shpati tregoi dëshirat e thjeshta e sinqerta të një babai. Roelin mund të mos bëhet këngëtar, por të bëhet sportist. Fjalë që sot tingëllojnë edhe më prekshëm, duke marrë parasysh tragjedinë e pashpjegueshme që preku të atin dhe më pas të birin.